يسألونك عن الأنفال، قل الأنفال لله والرسول، فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم، وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. الرحمن الرحيم. ومن أحسن القول ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. وأصلي وأسلم على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. تجيز قال نتريما لنتريما حمدة تكون ندم الله جل شان بدم الله نفعل نتريم بدم ري الله جل شان ومنديم ستلاهيم ذهب الزنك الكوين Ilutim me Allahu që të shanu që ajtë në uzoj në rrugën në drejt të shpëtibit që se me të vërdet, atër që uzojnë Allahu nuk ka kush që unë dhe dirion, dërsa atër që Allahu që në qëgarë e kalën e dërvijim të tjilët nuk ka kush që uzojnë tjetër përveç Allahu që në shanu. E falëndrojmë Allahu në deri sa i tjetë i knaqë për në, e falëndrojmë Allahu në edhe pas ja i tjetë i knaqë për në, e falimendrojmë Allahun vazhdimisht dhe pandar, ashtu si që vazhdueshme dhe pandarshme janë mirësit të Allahun që të gjelarën dhe lehë, dhe sa salavat dhe selamet për zemër dhe i dërgojë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ati që Allahun që të gjelarën dhe dërgojë më shirë për mbarë mirësit, Allahun që të iknarën dhe të dhe familje në ti të pasë të më shokët në ti të ndërshëm dhe me qizë ata besimtarë dhe besimtarë, që e kanë gjedhur e ndjekin dhe do të ndjekin rrugën e Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deri në fund. Të nderuar vëllezër, nimeti më i madh që Allahu xhënë xhelal ka dhënë të gjithë neve, e mira më e madhe që Allahu xhënë xhelal ka dhënë neve padishim se është nimeti islami. Allahu xhënë xhelal për mes të islamit na nxori neve nga errësira në dritë. Për mes islamit në nëzorin neve nga adhurimi i kryesave, nga adhurimi e kryuazit e kryesave Allahu Subhanu Vëtare. Pra në erarisht, po t'i marisht të gjitha mirësit që Allahu t'i ka dhe në jetën tënde dhe t'i krasosh me mirësit në islamit, ato janë asgjetë. Për arsirje si islami është ajo që e bën një riu, të jetë i lunë të i rahaqën të dunjan e ti dhe e bën që tjenë njeri u ishpëtuar edhe adhinë që kanë para Allahu Gjellë Gjellalë, sepse me përgjën e vetë e pranuar dhe Allahu Gjellë Gjellalë është islami dhe shdo kushin cili i kërkon dhe tjetër jashtë islami dhe ishtë i humur në dunjan e ti dhe në ahiretin e ti. Këtë islam që Allahu Gjellë Shana ka bekuar dhe të ne është të njani i kërkën e manet në bisukët tonë. Prej momentin kur kemi deklaruar se jemi besimtarë, prej momentin kur neve kemi dhënë shahadetin dhe kemi dëshmuar se nuk besojmë asgjën tjetër përveç Allahut. Nëse Muhamedi sallallahu alaihi wasallam e pranojmë si rob të Allahut të dërguar të tij, këtë emanet të ndëruar nëse duhet të dimë se e mohuam ta bartin edhe krijesat më madhështore të Allahut xhënë xhelalu, siç janë qiellja, toka dhe kota. Dhe këtë emanet të Allahu xhënë xhelalu e bajti njeriu, e pranojnë njeriu kjo kryese dobet Allah Subhanu Vëtare. Pra ndaj edhe neve të gjithë të tjabur logari për Allah Subhanu Vëtare, sa kemi punuar neve si pas islam, dhe sa në rarisht kemi punuar për islam, sa neve kemi tentuar që të të mirë që Allah në gjënë gjëllarë në ka dojnë neve, neve të shpërndajnë dhe të padërgojnë edhe tjerë. Për këtë edhe, në ajetin që Allah në gjënë gjëllarë në udhronë dhe thotë, dhe ne e rizuam atë në fillim të hyrjes ligjeratës, Allahu Gjellë Gjellarë dhe thotë, o men ahsenu qawle mimen da'a ila Allah. A ka fjallë më të mirë, se fjallë ati që thret për të Allahu Gjellë Gjellarë, o ami dhe salihan dhe bën pun të mirë. Pra, është të njani për neve i dëruar i ma duhet që këtë mirësi që Allah në ka dhe neve të shpërndajnë të tjerë, që flasim edhe tjerëve për kurim i stanë, që t'i thrasit dhe t'gjerët për të madhështirë Allahu që në gjelarë, dhe nëse këtë dhe e bënim, nuk ka fjarë më të bukur sa të fjarë. Nuk ka fjarë më të bukur sa t'i kujt t'i
asti shkurma dështin në Allahu Gjellë Gjellë. Nuk ka fjarë më të bukur se sa dikuj t'i folish për bukurin islam. Nuk ka fjarë më të bukur se sa dikuj t'i flasish për madhështirë në Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si dërguar i Allahu Gjellë Gjellë. Pra kajtë ndërruar nëse, qdo njëri për neve si besimtare kemi për obligim për Allahu Gjellë Gjellë. Që mundohemi njerëzit t'i thrasim për të Allahu Gjellë Gjellë. Të mundohemi që njerëzit t'i afrojmë për Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe këtë të apojmë me fjarët tonë ashtu si shtotë Allahu Gjellë Gjellalu dhe të apojmë gjithashtu edhe me punët tonë të mirë. Pra, dhe të apjesim qdo njëmi prej neve vetën tonë. Sa ne realisht jemi duke punuar në të dritë? Sa neve realisht ju flasim të tjerëve për islam? Sa neve realisht ju flasim të tjerëve për madhështirë në Allahu Gjellë Gjellalu? Kur thamë se këtë e kemi obligim për Allahu Gjellë Gjellalu. Do njëri prej neve, ajtë sa ka një uri, ajtë sa di, duhet që njërzime të flasë për islamë. Dhe, neve islami të thotë të thjeshtë të thrasisht të tjeret për të Allahu Gjellë Gjellalu, për të mundohesh që fjalla jote, atëherë kur të tjeret të thret për të Allahu Gjellë Gjellalu, të jetë e butë, të jetë e mirë. Të thrasisht njërzit për të Allahu Gjellë Gjellalu me butësi, ti thrasish njerëzit për të Allahu Gjellë Gjellalu me fjallë të ëmër, për arsije se realisht vetëm një fjallë e putë dhe ëmër arrinë të dërpërtoj të zemrat e njerëzit. Nëse t'i kënd e këshillon mipo e këshillon në ashpërsi të jeshin bindet sa jasë njëherë nuk dhe e parmoj fjallën të këshillën të ëmër. Allahu Gjellë Gjellalu neve ku na fletë për Muhammed Mustafa, thotë si kur ti, ti i përfitove zemrat e njerëzve për arsye se ishi i butë, ishi i mëshirshëm ato. Si kur të ishi i ashpër, do të largohesh njerëzit prej teje. Edhe neve si besimtarë, si kur të ishim të ashpër për njerëzit tjerë, ne që elhamdulillah, Allahu na ka mësuar dhe na ka mësuar, praktikojmë islamin dhe të jetojmë me islam. Nëse neve do të ishim të ashpër për ata që nuk janë praktikues të drejtë të islamit, ose nuk janë as pak në islam, të jemi të mbinë për sa atëherë njerëzit edhe më shumë ti do të largoheshin nga islam. Për këtë që flasim njerëzit me punësi, që flasim njerëzit me maturi për Allahun Gjellë Gjellalu dhe për islamin, ashtu si që bënde Resulallah sallallahu alaihi wasallam. Ne e shpesh herasim njerëz që jetuan shumë fe, dhe jam praktikuar të fesë, mirë po dhe të rrasin realisht të qëtër të fe, mirë por forma e thirrjes së tyre në fe ose për të Allahu Gjellë Gjellalu është disi e ashpër, është disi shumë e vrashtë. Neve pejgamberi alayhissalatu wassalam ka mësuar dhe ka thënë, lehtësoni dhe mos vështësoni, por përgëzoni dhe mos qetësoni. Pra kjo është metoda që çdo njeri prej neve duhet ta përdor atëherë kur të tjerët i thret për të Allahu Gjellë Gjellalu. Lehtësoni dhe mos vështësoni. Neve si besimtar duhet që atyre që ndoshta nuk kanë shumë njohuri për islamin, ose nuk e praktikojnë islamin, duhet ne atyre të lehtësojmë islamin në mënyrë që ata të vinë dhe të praktikojnë fenë në Allahu Gjellë Gjellalu, e jo atyre të vështësojmë. Për arsye se e kam përmend shpesh një thënie që përmendet mes në dietarëve të islamit, thonë për të vështërsuar njerëzit me fenë këtë për çdo kusht. Mirë po për të lehtësuar fenë njerëzit këtë nuk e bën vetëm sa ata që kanë di. Pra, çdo kush mund njerëzive të ua vështërsoj fe. Tu thotë se feja është shumë e rëndë. Tu thotë se feja është shumë e vështirë. Tu thotë njerëzive se të jetosh në Islam është diçka që është shumë e rëndë, dhe është shumë e vështirë për të bërë. Ose thjesht tu ua vështërsoj fe në kuptim të asaj që çdo send natyrë tu ua bëj haram. Keni parë disa të rinj që alhamdulillah e duan fe, mirë po mungon metodologjia e thirrjes. Qdo sen të ato të apërnë haram, kjo s'pën, kjo s'pën, kjo s'pën, dhe në momentin kër neve njerëzime o vështërsojmë halalit, atër u pojër të atyre me e letë haram. Pra ndaj edhe një djetar islamit Omer ibn Abdul Kjafë, sahabët e lecuan halalit, pra ndaj haramit për ato ishte vështirë. Sahabët e lecuan halalit, pra ndaj për të arritë të haram ishte vështirë. Dërsa neve sot njerëzit me ua kemi vështërsuar halal, pra ndaj halal haram i shumë i kulleqë. Momentin kër njerëzit me ua vështërsuar halal, ua vështërsuar islamin, atëherë haram e tja shumë të leta.
Për këtë edhe çdo njëri prej neve duhet ta kemi këtë ide, që njerëzit duan të lëndojnë fe, që njerëzit duan të lëndojnë praktikimin e Islamit dhe për ta bërë këtë duhet sfatu çdo njëri prej neve të ketë dije elementare për Islamin. Të dëruar pres. Neve shpeshherë na mungon edhe buci. Do të shohësh jam prej atillë ka njerëz të atill që janë ndoshta pes bateri, falë namaz, ka qenë haç, mirë po shumë i ashtu. Sa herë që e shet dikantin që bën një gabim me njerë i përsunët gabimin ati, thua ati së u bo kja vetë. Haroj se pengamberi Alej Seram për Seram ishtë kreci shkërish. Ndote që në kone pengamberi të Alej Seram njerëzit të bën gabime edhe më të rënda. Mirë po të gjitha këto gabime njerëzime, pengamberi Alej Seram ishtë gjitha ato me putësi dhe me reci. Ju e keni të gjua rastin ku një njëri, një beduin, hiri në gjamin e për imamerit a lisë të lasë për sëra. Dhe ati në fund të gjamis urinoj, e bërë urinë, dhe sahabët u reparë të gjenjë të gjitha ta, unë gritën me njëherë në këmë dhe u vërsturën ati njëri. Si ka mundësi të apësh një gjest, një veprim, ashtë të uret në gjamin e dhe atë në gjamin e për imamerit a lisë sëra. Për imamerit a lisë sëra, indari sahabët falenja, ne të përfundojë. Pasi që ajë përfundojë, pejgamberi Al-Islam ju urdhëroi disa nga sahabët ta pastrojnë atë. Dhe ju ofrua ti njeriu dhe filloi ta këshilloi pejgamberi Al-Islam me buci. Duke i treguar atij se kjo është shtëpia e Allahut, kjo është vetë ku i bëhet ibadet Allahut dhe nuk lejon shtëpitë e Allahut bëhen këso vepra të ulta. Dhe pasi që ai erdhi koha e namazit dhe filloi të falë namaz, ju drejtua Allahu që në shanë duke thonë rosa, më mëshiro mua dhe Muhammedi dhe asë këmë tjetër për veshmetën ti. Pejgamberi Al-Islamin dhe gjoj dhe në fund i tha, e mbushtove atë që është e gjërë, atë që është e pakufishë. Pra e mbushtove mëshirën Allahu që ka përfshirë gjdo senë. Pse tha ti një një qëtu? Për arsije se sahabët tjerë dëshironin të rahin atë. Sahabët tjerë dëshironin të këshilojnë atë dhushën. Pejgamberi Al-Islamin bërja të me kuci. Pra të e dhe fitoj zemën e ti njëriju dhe tha ozot më shiro mu dhe Muhammedin dhe asë këtë qeter për vështet. Hiri një njëri në gjami edhe i ra zilje e telefonit ati. Imami dhe gjemati bashkarishti u fërstunën, kjo është gjë që shdo njani pre neve mund t'i ndodhë gjami. A thua valë, ka ati kush që ka, nuk e ka pas këtë rast. Dhe imami dhe gjemati u fërstunën ati me njëherë, a je ti i pakujdesshëm, si ka mundësi të ishë në gjami dhe telefonit pa bashkërë dhe fjarë tjera të rënda, dhe ti njeri u larguam nga gjamia dhe më prej ati moment i këmbë e ti në gjami u qke. Përshka të cjellit shëptuar të imamit dhe gjematit, u bo se vep që a imam dhe gjematat njeri të apërzone nga gjamia dhe më këmbë e ti në gjamia së njerë në qke. Dhe përgjegjës për këtë dhe para Allahu do t'jenë ata që e përzunat nga gjamia. Dhe i mjeti ashtu i nërmëzua shkojnë një kafe parë dhe porositin një pijë alkoholike dhe tekste e konsumant dhe pijën e ti i ra gota nga dora dhe vëthi i gota. U afru kamarjeri me pustjeshe dhe mos u shqetëso dhe ta sirën një qërë. Prej ati moment ja njeri nuk u largua më nga i kafe parë. Edhe pse të ndëruar dhezër është shumë e rëndësish në sirën një ajo. Pra ajin edhe në haram mirë po me sirën të mirë e bëri që a njeri të jetë pushteri i regull të jati. Dërsa ne e me thrasim për të Allahu që në qëram, për të e mërtet të absolute, mirë po kur këtë dhe të bëjmë më sjelit keqe dhe qëndume, me fjarë të ashtë dhe të rënda, të jemi të vindë të cekë. Atëherë edhe më shumë njerë si të i largojmë për të Allahu që në qëram, dhe sa të i largojmë për taj. Shpeshem ne e me thotë që gjemati iritohen, nërvëzohen, kur në dëgjojnë zëra fmish në qamin, si do mos në kohët e namaz me tarafis. Pile shpesher e thonë, hoshë, mëse si ndarën të cëllë, po të një matë, ndërruar i matë. Momenti ku të qonë së fëmijë në gjami, kjo duhet të knaqë. Atëherë knaqët dhe qdo njani i prejneve dhe të apoj traditë, sa herë që vjetë në gjami dhe të marë dhe të njëneve, qofte dhe dhejnës të vrapon në gjami, qofte dhe dhejnës të qeshën të të madhe në gjami merë, për arsine sa i që sot qeshën gjami nesër do të gjaj, seshde për Allah, atërë ku do të rritë dhe të pedisohë. Nëse prej tani ti ju antarë mive, duke me nduar se bën mirë, duke me nduar se këtë forme më bronë fejnë Allah u gjënëshan, dhe i lakona ta fmi nga gjamija, ku do të rritë dhe e keshë bështirë që atë të të pishë gjami.
Pra ndaj ta një predjetar dhe bashkohor të islam, atëherë kur dëgjon zëra të fmive në gjami i knaqë, atëherë kur dëgjon zëra të fmive në gjami i knaqë, mos më mundo që t'i pengoshëm, për arsye se kjo të regon se islami në këtë vend pa armëri, kjo të regon se në darë në do t'ketë të gjenerate që të pratikojnë islami në këtë në gjithë. Për këtë arsye të ndëruar nëzër, Allahu Gjellë Gjellalu dhe thotë, a ka fjarë më të mirë, se sa fjarë ati që trejshme të Allahu Gjellë Gjellalu. Mirë po këtë të bëjsh me sjellin të mirë, këtë të bëjsh me fjarë të mirë dhe të anga, u amin e salihan dhe bën punë të mirë. Forma me mirë për tirë në islam, është thirish në islam me veprën tënde, me punën tënde. Ne me sot të ndëruar nëzër, jemi si umet i atil, që vazhdimisht flasim mirë për islam. Ne kur ju folim të tjerë, me folim se islami është feje tolerancës e faqës, feje pastërtis, feje e kësaj dhe asaj, mirë por arish po të pashohesh, pastaj neve muslimanët, punët tona, dhe të shohem se askund nuk janë për pushmërim islami tonë. Forma me mirë për t'i thirë të tjerë, për t'a Allahu Gjellë Gjellalu, për të feje Allah, për të vërtet absolutë është vetë rajonë. Pra ne jo merin ati Allah në fonte, thiri njerëzit në islam duke mos folë aspa. Thiri njerëzit për të Allahu duke mos ju folë atyra asja. Ta si ka mundësi, ka mundësi që ta bëjmë gjithë atyra. Tha duke pas sjellit të mirë. Duke pas do njani për neve sjellit të mirë, kjo do të një afton. I ndëruar i ma. Nëse dëshiron që një shok të abish në qami dhe ti e pes partelit, forma me mirë që mund të bëjsh vetë duke pas sjellit të mirë ma qokë në tamë. Ato va, do të ndikon dhe fjara jote për të aprovë, për të sjellë ndikon në gjami, nëse të vepë sjellëja jote nuk është të vinë, asë njëherë. Mu më finkesh të tha një vla, dhe kjo është një vërtet, tha një vla që është falet në gjami. Tha vla u jem, prej kur ka fillu të falje namaz, është bërë njëri i krecisht ndrysh. është ndryshu krecisht, dhe unë me ndohë pas është ndryshu për të mirë, tha shëmandu lila, tha jo është. Prej kur ka fillu të falë namaz të bo shumë jashtë. Prej kur ka fillu të falë namaz të nuk komunikon me familën e vetë. Prej kur ka fillu të falë namaz të me neve no i ka ndërprejt gjitha kontaktët, su manë të tonë. Ki njeri të në moment i ndëruar i ma është do shembul, shembul i keqë për gjithë ato që ndosht të duhet falin namaz. Sepse do të nëse namazdi u qenë ka shtu si është ti atërë nuk falin namaz të spa. Për këtë që do njani prej juve që jeni namazdi, që falë namaz, që praktikon islamin, jeni përfaqësues të islamit në shoqëri. Çdo njëri prej juve duhet të ketë kujdes çka flet. Çdo njëri prej juve duhet të ketë kujdes çka vepron. Për arsye se ai qetë që ndoshta nuk fal namaz, nuk praktikon islam, islamin e merr nga ti. Nëse sjellja jote është e mirë, ai do të pëlqejë islamin dhe ndoshta do të bëjë sebeb që nesër të ai të vijë xhami. Nëse sjellja jote është e shëmtuar, ti je shpirtin se ai edhe më tepër të përkarguar nga Islami. Sahabët patën suksese në përhapjen e fjalës së Allahut. Patën suksese në përhapjen e thirrjes e njerëzve për të Allahut. Jo sa ato ishin orator shumë të mirë, jo sa ato dinin shumë rreth Islamit, jo sa ato fliqin shumë bukur për Islamin, ato i kishin vepra të bukura. Me vepra të tjera arritën që Islami ta përhapin çdo anë të botës. Pra ndaj, ka do që shkojnë dhe thoni, unë më i thruna, bëhuni ashtu si që jemi ne. Nëse dëshironi ta njëmë një stamin, në shikojnë i neve, kjoj është një stamin. Ne besot, a mund një themi të gjerve, ja i stamin, nëse do të shohë shikojnë. Zdo njani prej neve, si do mos ata që jam përëndim. Kur duan që flasin të gjerve për i stamin, thot, i stamin është shumë i bukur, shumë i mirë, ta i mund që do mu, thot. Esh e disa i vetë një islami si ka të fund një lidhjet, pra ndaj dhe mund shiko mu, po shikoj islami që ka nësar. Se, sepse i vetë me sjellën e vetë, me punën e vetë, nuk është një shembull i mirë për islami. Për këtë arsye të ndëruar vëllezër. Allahu Xhelel Xhelalu neve na urdhëron Kur'an, që t'ju flasim njerëzve dhe t'i thrasim njerëzit për të Allahu Xhelel Xhelalu me fjalën tonë. Ti thrasim njerëzit për të Allahu Xhelel Xhelalu me punën tonë, me sjelljen tonë. Wa amila salihan wa qala innani min al-muslimin. Bën punë të mira dhe thotë un jam prej muslimanëve. Çdo punë të mirë që e bën, çdo sjellje të mirë që e ke thuar, jam kështu për arsye se Islami më thon të jem kështu. Nëse je i sinqert në fjalë, thuaj jam kështu sepse Islami më edukon.
sepse pejgamberi ka thonë nuk i ngjan se sintari ti do gjeshtar. Nëse je drejtari si gjerë tua islami më mëson kështu. Nëse je atil që lakosh baram dhe tua islami më mëson kështu. Nëse je për atire që nuk konsumon alkohol, më shtuaj nuk e bëjt këtë zë. Shëndetli pa tërton. Tua islami më ndaron një gjithë atil. Shdo vej për tëmë dhe të mirë, bërë atër në emër të islami. Në këtë formë ndëruar i pa, ke bërë thirje për të Allahu që në gjelalu duke më sfon asja. E po anifë Allahu që në gjelalu e më shiron. Ishtë në djetar i madhi kosëve dhe ishtë njeri shumë trektar. Allahu i ishtë dënë shumë pasurit. E porosiste punëtorin e vetë që ajë për të shes nga pasurije e ti, mos shes asë një malë, pa mos ja të reguar blerësit mangësin e malë. Do me thënë, nëse malë i kam dhe një mangësit, dhe mos të shes atë, pa mos ja të reguar blerësit mangësin e malë të vetë. Dhe njëherë e buanife pasi që u këthije nga gjamije e pjëtë në punëtorin e vetë, si shkoj sot dhe këthije. Tha e kam shikë ta filan malë që kishtë mangësin e të. A i tregove, tha blersit, a i tregove blersit për mangësinë e madhë, tha jo nuk i tregove. E po Amife, pasi që kuptoj se nxitin karavan për në pjesë e njeri, eci pas karavanit për dretit, deri sa e arriti atë karavan, dhe i qirti atë njeri që kështë blejt atë tekstil nga e po Amife. Dhe kër e blejt i atë rendari, tha o vlogje. Puntori jem të ka bërë nga pinë, ka shqip një mangësin, një madhë që ka mangësin dhe nuk ka trekuar për mangësin. Pra ndaj dha urdo parë dhe nga mëzhes dha falë. A një rinjë ishtë jahudi. Tha, edhe unë tha të kam dhanë ti pare e falësë. Pra nuk ti kam dhanë pare si janë. Tha, unë dhe ta jarë madhën tënë, mirë po dhe tja për dhe diqka për dhe përse sa kjo. Tha, qka është ajo? Tha, është vetu e nga ilahe i dhe. Tha, dëshmojë. Se nuk ka aso tjetër përveç Allahut dhe se Muhammed i Alislam është dropi dërguarit. Se? Për arsije se e pyeti kush të mëson ti cilë është qukë? Kush të mëson ti të jesh ka që korejt të rektin tëndë? Ta më mëson Islam je. Ta pasi që Islam ju të mëson, atëherë unë prej sot jam bizdaj atë Islam. Për këtë arsije të ndëruar dhezët, zhdojnjani prej neve që Allahu gjëndë që darë në ka usuar praktikimin Islam, mundohemi që edhe të tjerë, i zrasim për të Allahu gjendë të gjendalu me fjallë të bukura me stjelit mirë për arsije se Wallahi asë njëherë nuk e dim se kush mund të zohet për të Allahu gjendë të gjendalu. E nëse ti të e së drejtë është me mirë se sa dhunjarë dhe shka kanta. Tregon një thirës bashkohor nga turisi, një gjari shumë interesant dhe qërarisht rënqet zemrat dhe gjithë ne. Thot ki, ta një është tirës me emër, mirë po dhe kur isha i ri, e mde pa monisë shkollimin tim, kisha shumë dëshirë që njerëzit i thrasë për të Allahu që dhe qëta. Ju flitësha njerëzit e bashkëmish për Islam, dhe një me, duke qenë me një grupë, dhe fillova atire të flasë për Allahu dhe për Islam, njëri që ishtë prezent, ta onë do të vimë me ti në gjami. Mirë po dhe qka me artaj, era e alkoholit ta ti mërë dhe me, dërsa tha e mora atër në gjami. Sa po hirin gjami ki njeri thë në kohë namazit të akshami, kur gjemati e pan gjengjën e ti, e erën e ti të keqe, mi njëherë të ju vërsur në ti, dëshironin të nëzjetin nga gjami, dhe filluan fa t'i kshojnë me duar të tirë, dërsa unë fa duke e mbuluar trupin e ti, e thira tha imamin të ajerë, dhe i qetsoj njerëzit, dhe ju drejtua ati njeri ju të ovlaujen. Ditë ta nga gjamija, shko pas drohu dhe pas taj eja të farë namaz. Dërsa i dehu i ta unë ta nga gjamija, dëshiroj të farë i namaz. Kure banë ka të mërzin ati e ra, filloj të farë i namazin të akshamit, ne e vuradhitën dërsa dhe dehu në ra pasën qosh, dhe ra më kanë rupu dhe seshde, përfundoj namazin dërsa a i ka nuk rihet nga seshde. Menduam se ndoshtë është i dehet dhe ka zonë gjumi në agjetje, u afrofa të ome në viza atë, a i fara i vdekët në tomë, subhanallah. Në namazin e partë të ti që e fari, ja dërzoj shpirtin Allahu që në qëra. Do të filloma të thëmë ati në shimë, prej kur jeni duke farë namaz të Allahu ndoshtë asë njënit prej ufe, nuk ja mundëson që ta dërzoj shpirtin e ti në seshë. Dërsa ki namazin e partë të ti e fari të Allahu që në shamë, ja mori ati shpirtin duke qenë në vendi me të afrën më Allahu që në shamë në seshë. Pra, përndëruar, asë njëherë mos cilë një ashtë për më njëherë.
gjithmonë duhet që njerëzit të flasin me buci për Islamin, për Allahun, dhe t'i këshillojmë njerëzit për atë që na ka urdhëruar Allahu subhanahu wa taala, e padishim se këshillën tonë dhe e pranojnë vetëm ata që tonë Allahu subhanahu wa taala. Neve ndonjëherë mërzitem. Ju flasin njerëzit dhe ju flasin njerëzit për Allahun, për Islamin, mirë, por nuk shohim se ato janë duke u përmirësuar. Nuk shohim se ata janë duke u kthyer Allahu subhanahu wa taala. Allahu xhelle xhelalu në Kur'anin famëlar thotë: "Inna alladhina kafaru sawa'un 'alayhim a'adhartahum am lam tundirhum la yu'minun." Ata që nuk kanë besuar është e njëjtë për ato. I këshillova ato apo nuk i këshillova, ata nuk besojnë. Mirë po Allahu thot është e njëjtë për ta. Atyre që Allahu a ka folosë zemrat është e njëjtë. I këshillova ato apo nuk i këshillova, ata nuk kthehen. Ata nuk besojnë. Mirë po nëse për ata është e njëjtë, për ti nuk është e njëjtë. Sepse ti sa herë që i këshillon ato, pa marrë parasysh e marrin këshillën tënde apo jo, ke është përbim të Allahu që të qëla. Pra ndaj mos u ndarë duke u folë njerëzive për Allahu. Mos u ndarë duke u folë njerëzive për Islam. Allahu xhelle xhelaluhu thot: "Inna ma tundhiru man ittaba'a dhikra wa khashiya rahmani bil ghaib." Do ta marrë këshillën tënde. Do të dëgjoj fjalën e Allahut, do të dëgjoj këshillën e Resulullahit alayhissalam. Ai i cili e ndjek Kur'anin famëla. Man ittaba'a dhikra. Pra, Allahu xhelle xhelaluhu do udhëzoj në rrugën e drejtë, do udhëzoj në atë rrugë që Allahu xhelle xhelaluhu është i kënaqur. Do udhëzoj në rrugën e devotshmeve, ata njerëz që e ndjekin Kur'anin famëlar. Prandaj edhe Allahu Kur'an për fona për Kur'anin famëlar thotë: "Dha rikel kitabu la rejbe fi hudhe me shumëtëri." Ki është libër që nuk ka dishim në të, është udhëzues për të vërtetë. Pra do të marri Kur'anin dhe do të udhëzohen me Kur'anin vetëm ata që janë të devotshëm. Prandaj edhe këshillat tona, thirrjen tonë për të Allahu xhelle xhelaluhu, do e marrë thot Allahu xhelle xhelaluhu ata që për imam të tjerë, për udhëheqës të tjerë, për udhërrëvijës të tjerë e kanë Kur'anin famëlar. E çdo njeri i cili e merr Kur'anin për udhëzues të tij në jetën e tij, ai do të jetojë i rahatshëm dunjan e tij dhe i rahatshëm i lumtur aty kur dal para Allahut. Sepse tha pejgamberi alayhissalam, kush shikon të mirat e Kur'anit, kush i don të mirat e dunjas, dhe ta lexoj Kur'anin. Kush i don të mirat e ahiretit, dhe ta lexoj Kur'anin. Kush i don të mirat e dunjas, dhe ta ahiretit, dhe ta lexoj Kur'anin. Dhe jo thjesht vetëm ta lexojmë atë, por të punojmë sipas mësimeve të Kur'anit. Ai i cili e gjet Kur'anin, i gjet mësimet e Kur'anit, ai është prej atyre që do të këshillohet me fjalën e Allahut xhënë xhelal. Allahu subhanahu wa taala flet për Kur'anin pa më lartë. Inna se mulki i lej alejke kaullet të tina. Ne, o Muhammed, do të vendosim të ti, ose do të gjuajmë këti fjallë të rëmë. Nëse dëshironi dhe ruar i ma të kesh pesh, Kurani jo vetëm që si fjallë është të rëmë për Allahu Gjellë Gjellarë, por gjithashtu shdo njanin që lecon Kurani dhe punosi pas Kurani, Allahu Gjellë Gjellarë dhe e doja të rrit të jetë me pesh, të jetë i rëmë në dunjanë e ti, dhe të jetë i rëndë edhe adit kërtar para Allahu që në qëllatë. Nëse dëshironi ndëruar i mla që fjara jote të jetë e rëndë, që fjara jote të jetë me peshë, dhe tjetë fjara jote për pushëmëri dhe Kur'anë. Nëse dëshironi që puna jote të jetë me peshë dhe rëndë, të ketë dhe, dhe tjetë puna jote për pushëmëri dhe Kur'anë. Nëse dëshironi ndëruar i mla që të keshë peshosh rëndë, edhe adit kërtar që para Allahu që në qëllatë, jeto me Kur'anin dunjan të. Allahu subhanahu wa taala të ndëruar nëzër. Tha pejgamberi rarish për Abdullah ibn Mesudin, Allahu i qofti knaqin e ta. Kush dëshiron të lexoj Kur'anin ashtu si shka zbritur, le të lexoj Kur'anin si pas leximit të Abdullah ibn Mesudin. A ishtë njeri shumë i dhëmë pas Kur'anit, pra ndaj edhe e ngriti ashtar pejgamberi alayhissalam Abdullah se të ta. Kush dëshiron të lexoj Kur'anin sa ashtu si ka zbrit, le të lexoj si pas leximit të Abdullah ibn Mesudit. Vetë pejgamberi alayhissalam shkonte tek i sahabit dhe i thonte: "Lexon diçka nga Kur'ani." Thonë: "Ja Resulullah, të lexoj nga Kur'ani ti, ndërsa ti ka zbritur Kur'anin." Tha pejgamberi alayhissalam: "Dëshiroj ta ndëgjoj Kur'anin nga të qellë."
dhe thot Abdullah ibn Mesudi dhe fillova t'i lexoj pejgamberit alayhissalam nga fillimi i surës Nisa derisa arrita në ajetin 41 të kësaj sure ku Allahu thot dhe neve në ditën e kiametit do të cilin dëshmitar për çdo popull dhe ti do të cilin dëshmitar për të gjitha. Dhe e pash pejgamberi alayhissalam vetëm qante, oror lotët e ti rrjedh një raket dhe tha mjafton me kaq. Pra aki është Abdullah ibn Mesudi dërguari i Allah që jetën e ti jetoj me Kur'an. Dhe njëherë kishte hipur në një dru të hurmave dhe ju shpalosën ati këmbët e tija dhe ishtë i lodhë në dru. Kur ja banë sahabët këmbët e tija, filluan të përqeshin atë. Pejgamberi alayhissalam tha, a e përqesh një Abdullahin për këmbët e tija të holla? Tha mboja Resulallah. Tha wallahi këmbët e Abdullahin ditën e kiametit do të jenë më të rënda se sa kodra e hurmit. Për arsye se ai jetoi me Kur'an, jetoi me atë që Allahu shkëshon të thash fjalë rënd. Dhe çdo kush që jetoi me të, jetoi i rënd, jetoi bukur, jetoi me peshë dhe do të jetë i rënd edhe aty kur dal para Allahut që më çelat. Pra, do të ngjek këshillën e Allahut, do të ngjek këshillën tonë, do të ngjek thirrjen për të Allahut që më çelat. Ai i cili e merr Kur'anin favorat udhërvies të jetës së tij. Inna ma tunziru men ittaba dhikra wa khashya rahman bil ghaib. Dhe ka frikë Allahu xhelu xhelalu në veten e tij. Bil ghaib ka di kuptime të ndëruar kës. E ka kuptimin ka frikë Allahu në veten e tij dhe ka kuptimin ka frikë Allahu xhelu xhelalu në fshirësinë e tij. Çdo njëra prej tyre është ama. Inna ma tunziru men ittaba dhikra wa khashya rahman. Dhe ka frikë Allahu xhelu xhelalu. Kur themi ka frikë Allahu xhelu xhelalu, ne në Shqip nuk kemi term tjetër për këtë hashje vetëm se frikën, derisa në gjuhën arabe dallon. Në arabisht ka khauf dhe ka hashje. Khauf është frikë që ne e njohim si frikë. Frika kur frikësh nga dikush, ndërsa hashje është frikë, mirëpo kjo frikë është i rezultati i respektit. Prandaj Allahu xhelu xhelalu ka wa khashya rahman, ka frikë mëshiruese. Se Allahu xhelu xhelalu mbas fashjes ja ka mbashkangjitur Rahman. Rahman është cilësia Allahu xhelu xhelalu që tregon se Allahu është burim i gjitha të mirave që ndjeke. Pra Allahu subhanahu wa taala është Rahman dhe ka përfshirë në mëshirën e vet, ka përfshirë në të mirat e veta çdo zonjani qoftë besimtar apo jo besimtar. Dhe Allahu xhelu xhelalu ja bën me dije njeriu se unë jam Rahman. Dhe mua duhet të frikësh, jo të frikësh se do të dënoj, por të frikësh se nëse mua më humb, i ke humbur gjitha të mira. Nëse mua më humb, nuk ke asgjë. Prandaj edhe besimtari frikohet Allahut. Jo se ai do të dënoj, por i frikohet se nëse Allahu më humb, atëherë do të humbur çdo gjë. Për këtë arsye të dëruar nëse ne më shpesh i frikojmë njerëzit gabimisht për Allahun që të xhenat. Keni pa shpesh prindi i frikojnë fëmijët e tyre se nëse e bën këtë do të qirojë Allahu, nëse nuk e bën këtë Allahu si do t'i nxjerrë kështu më radh. Kto janë fjalorë që shpesh neve si prindër i përdorim me fëmijët tonë. Në vend të kësaj të ndëruar ne zëvduat që ne t'i edukojmë fëmijët tonë me dashurinë nga Allahu xhënë xhënë. Ta edukojmë fëmijën tënd që ai ta do të Zot. Kur ai do e do atë do e respektoj. Kur do e do atë do e respektoj do ket frikë që mos e humb Allahu subhanahu wa taala. Prandaj edhe tha Allahu subhanahu wa taala do ta marrë këshillën ai që ka frikë Allahu subhanahu wa taala dhe kjo frikë është rezultati i dashurisë së Allahut. Nëse ne çdo njëri do ta kishim frikë Allahu në këtë kuptim. Të jemi të binë kurse do të ndryshonte jeta çdo njëri për ne. Të jemi të binë se do të ndryshonte sjellja çdo njëri për ne. A thuva ndonjani do të folë të fjarë, të qia, qëmtuar, do të ofendon të dikëndin, do të nëshmon të dikëndin, nësa i do e kishtë frikë Allah, nësa i do të mendon të se unë do folë i fjarë qëmtuar, mirë pos rezultati kire fjarë dhe të humbi të shurin Allah dhe mu, a thuva do të fush dhe e bani këtë qëmë. Nëse neve dhe e kishtë frikë Allah në të kuptim, a thuva dikush do të bënd të punë qëmtuar, a thuva dikush do të lëndon të dikëndin, dhe i bënde padreci dikuj, kur do e dinte se nëse unë e bëj këtë, si rezultat i kësaj do e humbi të shurin Allahu dhe mu, atë e shkam lënë kjo për mu. Pra, ai që ka frikë Allahu të kuptim, ai është djatin që ndjek këshillën Allahu, ai është djatin që ndjek këshillën ati që këshillon, dhe ai është djatin që pranon për mirësin. Pra, ka frikë Allahu në vetën e ti,
dhe ka frikë Allahun xhelel xhelaluhu në shëndetin e tij. Ka frikë Allahun edhe atëherë kur asnjë njeri nuk e sheh atë. Ka frikë Allahun xhelel xhelaluhu edhe atëherë kur është në kulmin e vetmisë. Ne e shpeshë të ndërruar njerëz shohim njerëz të ati që kur është në xhebat, kur është prezencën e njerëzve, mundohet të jetë i kujdesh, mundohet të tregohet se është besimtar, i denj, i sinqert. Mirë po sa herë që veqohet nga njerëzit dhe ka mundësi të apoj një gjuna, a i e bërë. E ki atua pa ka Afrika Allahun dhe pinë e ti. Tha për nga meri a Islam do të vinë disa njerëz në ditën e kiametit me punë të mira sa kodre e kuhamës e Allahu ati gjitha punët të tija do ja bëjdi, do ja asjesoj ati. Tha nja Resul Allah sahabët, u fikuan nga kjo gjë që ta Resul Allah, ta në trego pushkjana nga njerëz që të mos bëhem i si ato. Ta pejgamberi alislam ato falin si kurse ju edhe ju falin. Ato falin namaz ashtu si edhe ju falin. Bile edhe natën falin ashtu si edhe ju falin. Mirë po sa herë që veqohen me gjunahi, sa herë që ngjenet vetëm ai dhe gjunahi a je bën atë. Pra nuk e ka frikë Allahu shëtësin e vetë. Për këtë edhe ai që nuk e ka frikë Allahu shëtësin e vetë, nuk e pranon këshillën e Allahut xhënë xhelal dhe nuk e pranon këshillën e atij që i këshillon. Të nderuar vëllezër, ato apo ka ndodhur edhe një herë që ti jesh i atilla ka për gjithë njerëzit flen, ti ngrihesh dhe të falësh për hir të Allahut xhënë xhelal. Kur është hera e fundit që neve kemi farë namaz nat? Shkoi njëri te Udha, dhe ai ishte udhëitor, dhe ai ishte atill që i dinte munafikat pasi që pejgamberi alislam ia kishte treguar. Tha, pasha Allahum, a ja mund ka munafika. Kishte frikë, e vetëm atjerë kur ke frikë, sa je munafik, kjo të regonë se nuk je përra. Sepse munafik, po asë njëherë s'ka frikë një fatë me ti. Tha, a ja mund prej munafika. U dhejtë i tha, a farë është natën, tha po farë. Tha, kur bën gjunahë, i kërkon farë e ato për gjunahën tënë, tha po i kërkoj. Tha, atjerë shko se nuk je nga munafika. Sepse ai cili ka një fakt zemrën e tij, ai nuk është priatire që natën kur gjithë plejnë nga atëshe askushe këtë falët për Allahu që të gjitha. Munafiku edhe nësë i bën i badet Allahu, i bën i badet Allahu të cilë njësë. Jura unë e nasë e bëjnë këtë me qëllim që njërësit i shohë. Nëse të falët shqëtësi, atër ku njërësit plejnë, atër kjo të shmonë se nuk je munafik. Dhe nëse i kërkon falë Allahu për gjunahin të, nuk të me thonë se ti jesh besimtar i mirë, mos bësh gabim. Por ti jesh besimtar i mirë, do me thonë, pasi që e bën një gabim me njëherë, ti kthesh Allahu që në gjelarën ti tërkojsh falë Allahu për gjunahin të. Kjo pra të rekon se je prej atyre që ke frikë Allahu në përmin të. A të ka ndonë dhe njëherë natën të kujtojsh Allahu që në gjelarën dhe qash duke përmend Allahu subhanahu teala. Neve shpesher kalojmë natë të tëra duke menduar për problemet tona familjare, duke menduar për biznesin tonë, duke menduar për tardën tonë dhe të pive tonë. Kalojmë natë pa qunë, dhe sa të kamdojmë dhe njëherë të rishë natë të mos kreshë dhe vetëm të përmendish Allahu që në gjelarë. Ta pejgamberi alislam shtot slojit njerëzit dhe ditën e kiametit do t'je në një e në arshin të Allah. A ti ku nuk ka i e qëtë përveçhije së arshin të ati, e një për e atire ta pejgamberi është njeriu që e përmend të Allah në gjënë në gjëlarë në vëpinë e ti, u e fatë dhe pajina dhe lodët e ti, sytë e ti e rjetë i blotë. Nëse je i tili në luar i blotë, je prej atire që ke frikë Allah në shëncin tënde dhe je prej atire që realisht ndjeki këshillën Allah subhanahu wa taala dhe këshillën atyre që të këshillojnë për të Allah subhanahu wa taala. Ai i cili qan natën për Allah, ai i cili e përmend Allah natën dhe qan nga frika për Allah, ai ditën asnjëherë nuk ju bën dëm njerëzit e qetë. Ai që qan për Allah nuk bën që sitë njerëzit e qajnë nga zullumi atij. Prandaj edhe ne vëfuam nga njerëz që vazhdimisht ju bëjnë dëm njerëzit e qetë. Ju bëjnë zullum njerëzit e qetë, qoftë edhe namazit. Për arsye se aty realisht i mungon ta ketë frikë Allahun që të xhelalu në fëmijën e tij, atëherë ku nuk e sheh atë si njeri. Prandaj të dashur vëllezër, Allahu që të xhelalu inshallah na bën të gjithë neve të jemi thirrës për të Allahun që të xhelalu me fjalët tona, me veprat tona, me punët tona, dhe të jemi të atij që i pranojmë këshillat e atij që na ka shpëtuar. Nuk do me thonë se ne jemi matë mirën dhe shdo kush duhet të pranoj këshillën të. Edhe atjerë kur dikush të këshillon duhet të pranoj këshillën e ti, për arsije se nuk e pranon këshillën Allah
dhe atyre që këshillojnë në emër të Allahu Xhelel Xhelal, përveç atyre që e ndjekin Kur'anin dhe kanë frikë Allahu Xhelel Xhelal, në rëdhët mirë e tjere, Allahu Xhelel Xhelal në abos për e tjere, përhamdulillahi Rabbil Alamin, kemi në duaj e hatë në ishadat dhe i bëjmë në fundë dhe namazit, Allah i ka punë, lillahi l-fatih. ورسوله إن كنتم